Janë drejt fundit punimet në lagjen e re të kombinatit ku do të strehohen banorët e prekur nga tërmeti i 2019-s. Kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit të punimeve tha se banorët e prekur nga tërmeti do të futen në banesat e reja brenda vitit. Po punohet dhe jemi afër fundit dhe për ato që kanë mbaruar përpara do fillojmë shortin që në fillim. Mënyra se të organizohet shorti, vinë gjithë familjarët, ashtu siç e kemi bërë 5 maj, zakonisht secila familje zgjedh fëmijën e vet që fusi dorën edhe zgjedhi apartamentin, pra të ketë kismetin dhe riskun që i takon. Sipas Veliajt, të gjithë banorët që humbën shtëpitë nga tërmeti do të marrin banesa shumë herë më të mira dhe të sigurta. Forca politike që u munduan ta shfrytëzonin dhe fatkeqësinë e tërmetit për të bllokuar, për të sabotuar, për stërkëmsha, do zhgënjehen rënd. Në finale njerëzit do rrinë në shtëpinë e tyre. Kushdo që të bëhet mish për to për partitë, edhe të ri gjykatave ose të bllokojë rrugën, mund ta bllokojë s'ka asnjë problem. Bashkia gjithmonë ka vazhduar përpara. Veliaj u ndal edhe tek projektet e ardhshme të bashkisë, një prej të cilave është edhe rehabilitimi i lumit të Lanës.